njerëzit kanë një revoltë të brendshme, por unë them që detyra jonë është të t'i takojmë dhe t'i orientojmë në rrugën e duhur për të shkuar më 25 prill drejt kutisë votimit. Ti e ke shumë të kollajshme sepse këtu janë socialistët më të zgënjur ke njësia 5 dhe do ta kesh çik më të Shqipëria është e zgënjur te ndan. Një vend që qeverisë të shtrëmbur vuajnë të tërë.